closer, cause I need you tonight. 16 vjeçare e përjetshme ishte qendra e festës të hënën broma. Një nga arsyet që e besoj që nuk je 16, po je 25, është sepse nuk po shof mamin tënd sot këto në fest. Jo, nuk është. Nuk kanë ardhur, në fakt e organizuam dhe një çik shpejt, kështu po edhe menduan sot tam dorin shtëpi, ti feston me shoqërinë, ne nesër kemi lënë të hami drekë me familjen. Shumë miq dhe koleg të gënjtare supan në ditëlindjen me Greta Koçit, por sikurse 25 vjeçarja rrëfen, dikujt ju ndje mungesa. Lule kam parë, po dhurata nuk është se më zuri syri shumë, me thënë drejtën. Kam filluar që në mëngjes, unë në fakt i kam marrë që në klan, tani nuk i kam marrë lule pa fund. Lule pa fund, por edhe kam marrë shumë varse, ora, zylyqe, nuk e di unë. Do i deklarosh? Unaz, po pra, të pash me syt nga dera gjithkohës, prisje në njëri të veçantë. Prisje në një princë, po serdi. Kur do vi për mua princin? Gjithë mediat e interesuar, kur do fejohet, kur do martohet, kur do lidhet kjo vajzë, as një lajë. Faktun jam dëshmitar sot, nuk ka patur as një person special në ditë lindjen tënde. Jam vetëm. Deputetin Ard Ndoka shihet gjithnjë më i dhënë pas partnerës së tij të kërcimit, dhe kjo jo vetëm në skenë. Edhe 100 partnerja. Faleminderit. Eurove sot ja tregove moshën. Ajo tha jam 16 vjeç, ti tregove moshën e saktë. Po, para se si ndihet partnera. Kështu që mosha saktë si duket ishte 25. Ti bleve në dhuratë? Jo, goma jo. Po vazhdojmë me linja goma. Ke në ide që a mundi përqej? Në ide që a mundi përqej? Shojmë, shojmë, gjëra, gjëra për kështim. Të papërmbajtshëm, personazhet e spektaklit duket se shijuan çdo moment të partit private. Greta Koçi u bë 100 vjeç u bota. Happy birthday! Po shë 100 vjeç Greta. Edhe 100. Nëse Greta Koçi është 16 vjeç, si sa jo? Po ma vendosin, nuk e vendosin do të vetë, dhe ishte më të shumë. Jo, po të pyes, më re, apo më vjetë është Greta? Greta është bebe vogël. Greta është vogël. Bebe vogël, se më sa kam ngrënë në fali. Po Greta është kukullë, një kukullë është shumë e vogël. Si për e tash 20 vjetë. Jam krenare për të në çdo moment, në çdo hap që ajo hedh. Inshallah të ketë vetëm jetë të shëndet, edhe i falenderoj të gjithë pjesëmarrësit tu. Ju bëhet fort. Hajde rri, ik, hajde. Hajde, hajde. Ermali. Edhe ti për mua. E, Greta. Kem kam lënë takim pasaj me Gretën, se kam marrë numrin e telefonit, do puthemi. Do puthemi. A duke ka ti parë, po të preske parkingu, po të preske parkingu. Aty do vi. Po. Mirë. Mua. Ciao. Edhe sa bukur të rrethohesh nga miq. Shumë. Unë ftova shumë pak, pak sot ishte edhe ftesa për kryetarin, kemi folur në telefon, për zotin Basha, po për shkak se ka qenë në fjerë dhe në lushë, ka pas një ditë shumë ngarkuar edhe kam pritur rreth zakonisht vonë Tiranë në këtë orë diku. Dhe nuk arriti do të ishte, po kemi kontaktuar në telefon edhe kam marrë urime nga të gjithë deputetët e Partisë Demokratike. Edhe njerëz të rëndësishëm që janë në postë të drejtuese sot Partisë Demokratike.